Me ra shahadeta, me ra. Shkurta, dhe ne kështë në njënë për tive? Valla nuk e di, Përparimi është shumë i aftë në këtë pjesë, edhe është shumë Përparim, a di diçka? Po, unë e praktiku si fejes di shumë tash. Njënën prej tyre, cilën dush, Elhamdulillahin, Kuluvallahin. Ajde Kuluvallahin. Po, hajde. Kuluvallahu ehad, Allahu samad, lem julid, wa lem julad, wa lem jekun lehu kufuven ehad. Bravo. Na, po që kush kurta sa drejt që jem atë lidhur me Zotin, por normal Allahu ata që i don i sprovon më shumti, na i falënderu që ne ka sprovu se edhe është cek në Kur'an që kujt Allahu ja ka marrë dy më dashurit, e ka pas fjalën për syt, kam ja kompenzu me xhenet. Edhe për atë arsye falënderojmë Zotin që na ka sprovu. Mirë po prap e falënderoj Zotin që na ka taku me një njeri si Shkurta që është të kohën afër neve, na mbështet qoftë në aspektin e aktiviteteve, në aspektin moral, gjithka, ka të është mundësia. Besoj që kur shkojmë në aktivitete me Shkurtën, qaq e krijon një atmosferë të ngrohtë se ndihmë si në familjet tona, është shumë organizative, shumë detajiste. Muj me thonë që secilin prej anëtarëve nashta e man men edhe shihet se çka preferon në ushqim ose në pije, edhe na e ofron kur shkojmë në aktivitete. A ju vërtet çdo është e shti Shkurta ju? Jo. A drejt me kallzu? Jo. Ha? Jo. Muhamed, të ka vërtit ty ndaj Shkurta. Jo. A si në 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 kish po 600 anëtar. A ka naj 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 moment interesant me Shkurtën që të ka përtit në në ekologjik e thonë ju, apo? Muhametin e kemi anëtar të ri, Po? Do më thonë është hera e tretë që po rri me neve, e kështu që këta i ka ma gjatë. Këta i ki? Këta i ka ma gjatë. Që ta vërtit? Po, Orën? Pa që përndërrim, mas është tema të Shkurta, aktivitetet e sajna, unë jam falenderus ndaj Shkurtës, se Shkurta dhe me thonë është bon iniciatore që unë mu punësu. Dhe me thonë më koni pa punë. A, shumë mirë. Kom kërku punësim, s'në kom gjetë kërkon thuja se. Tash i punësua? Me iniciativën e Shkurtës, Shkurta e ka bo publike një thirrje në rrjetet sociale, edhe ju ofru shumë mundësi punësimi, po unë e kom zgjedh ato që më ka konvenu mu. E po që e ke qitë Shkurtën e se s'ka bëj, e kishe qitë edhe... Po, e kishe qitë edhe diçka me po kërkan edhe për me bo një iftar bashkë? Po, na kemi Pse jo me bo thirrje me që jem para po, kamera? Po, kisha dash më na për shembull, që për shembull KFC-s, Fatmir Zymberës e dikuj. Kush do qoftë që është, do më thonë, aktiv në punë edhe veprat mira, sidomos mujin e Ramazanit, mujin e mëshirës, kisha dash më na përkrah me iftar, sepse unë i kam 600 anëtar këtë vendeve të ndryshme. Do më të 600 po kështu ti më qiti iftara, po? Jo. Qyre, sa i përket pjesës kontributit, unë asnjëherë nuk qes numër caktum, as nga ana e anëtarëve, as nga ana e mjeteve. Po qysh po menon me, që ke planifiku ti me bat iftar? Unë me pak sen bëj një iftar. Për shembull, do me kom vlera 400 euro ose 500 euro, 20 veta, 30 veta, do me thonë, mja lonë menyn për shembull ka 15 euro, edhe bëj një iftar të tillë. Kështu me shumë pak sen, do me thonë, unë E me sa veta e ke planifiku iftar me bo? Unë e këtë varë për mjeteve që i kam. Unë ka për raste, do të thonë vitin e kalum kum bo me 60 persona, me 40, me 20, me 2, me 1. Varësisht për mjeteve që, do më thonë, donator që na... Quebec? Hmm? Të Quebec. Që e ko po thot? U bo iftar Muhamet. Zoti Kabul, Liridona, për e këna në zonën si thonë pak më herët. Deshta Sadri me po. Me falendru dhe Përparimin edhe Arpin se i kom lobus që më gjejnë donator edhe më përkrahin intenziv. Po, veç pas iftari se veç u bo iftari. U bo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Prish në shlije se u bo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan. Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah. Faleminderit shumë Liridon. Zoti Kabulla dhe juve se. Faleminderit shumë. Amin edhe ty. E bre, po po ju pëlqen Muhamet apo të pëlqen? Mira. Super. Momentin që s'ka fjalë, do të thonë, ushqimi është shumë i shijshëm. Ane. Inshallah organizojmë prapë qështu bashkë. Shkurta inshallah e bën një iftar bashkë. Me kismet prej Zotit. Me KFC-n po. bashkë inshallah edhe me shumë kënaqësi. Po. Edhe pak po xhirojmë nëse tana kam me hongër edhe ekipa janë nushu. Janë maj një lumësu. Ha? Janë? Janë, janë, janë. Janë valla dhe kam mërë të nuj. Po. A po të pëlqen ajo? Po. Këngëtore? Këngëtore, po. Mas shumë ti? E ke jam përcel. Po, Ametia? Po. E dojnë të se i kam të për pja shqipti. Po. Liridon, Jo, që to. nëse më ke bo iftare, a ka mundësi naj ilahi, më që jem, qka dënë jo diçka?